ishte një qen aty që lehte përpara se sa të fillonin hymnet. Mirë po, mbas këndimit hymneve dhe qeni nuk lehu më. Çka mbas e jep një mesazh për të ngjashmit e tij në botën e njerëzve që kërkojnë të fusin vazhdimisht xixa mes nesh dhe kërkojnë të shikojnë me patjetër çështjet hapura mes me dhe homologut këtu. Nuk ka tilla, sepse ne jemi shumë të hapur dhe çështjet për cilat smerim i vesh, kemi kënaqësinë e madhe t'i ndajmë duke u marrë vesh të mos merim i vesh. Kështu që me të falat për katëse për qenin,